Atëre, Dhe do të... Danika, 30 sekonda. Heja ta bëjmë së Po. bashku. Hajde, unë nuk e kam Po. bërë në njerë, po e bëjmë së bashku me ty. Merit, veri të dyja duart ke zemra. Po, të mbyllë sytë. Mbylli syt dhe merr frymë nga hunda. Mbaje frymën dhe le të numërojmë 4, 3, 2, 1 dhe lëshoje frymën. Edhe relaksoj trupin dhe pastaj lëshoj duar dhe shkundi. Shkundi duar, që Nuk të e di se relaksoj. sa televizive është si Gjedonika, po mua më bëri mirë. Ishte shumë e bukur. Është shumë e mirë dhe diçka tjetër, në qoftë se s'bën meditim, do bësh tapin. Tapin quhet goditja, i vet katra gishta këtu te zemra dhe godet. Vetëm kështu dhe merr frymë. Në qoftë se njerëzit kanë stres dhe anxiety, nuk marrin dot frymë, atëherë veri të katra gishta këtu dhe goditi lehtë, kështu. E merr frymën dhe lëshoje.